Libri fragmente nga jeta e sahabëve vjen përlexuesin nga autori, Dr. Abdulrahman Rafet Elbasha. Në këtë libër do të gjeni 27 histori të bukura të sahabëve. Thot Abdullah ibn Mesudi, Allahu qoftë i kënaqur me të. Nëse dikush dëshiron të marrë, për shembull dikë, le të marrë ata që kanë vdekur, sepse të gjallët nuk janë të sigurt nga sprovat. Nuk mund të gjesh njerëz më të mirë për të marrë si urrëfyes se sa shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pasi ata janë njerëzit më me zemra të mira të këtij umeti, njerëzit më të thelluar në dituri. Nxitoni ta bëni tuaj këtë libër duke klikuar në free.swiss ose telefononi në numrin e telefonit +41 79 46 95 036.